Ky është një ndër kryqëzimet më të rrezikshme përgjatë superstradës Lezhë-Shkoder, jo vetëm për shkak të mungesës së sinjalistikës, por edhe si pasojë e barrierave të vendosura përgjatë aksit. Sipas banorëve, ato pengojnë fushëpamjen në rrugë pasi këndi i daljes është 90 gradë, duke u bërë shkak për aksidente të shumta. Barrierat dalin në rrugë dhe janë të rrezikshme edhe për motocikletat e gjitha, domethënë që rrezikojnë që dikush plagoset hasë sipër, e kupton. Domethënë kjo është mjaftueshëm e ngushtë, e kanë ngushtuar akoma më shumë, kanë dalë në rrugë me barrierat. Kur vun barrierat, ndër të tjera u hoqën edhe tabelat e sinjalistikës. Nga momenti që janë vënë barrierat, kanë ndodhur shumë aksidente. Kryqëzimi i Blinishtit lidh fshatrat Fisht dhe Blinisht me qytetin e Lezhës dhe banorët thonë se heqja e sinjalistikës pengon edhe aktivitete turistike. Ata thonë se sinjalistika është hequr pas rekonstruksionit të rrugës dhe nuk është rivendosur sërish. Janë rreth 3000 familje, janë 3 aktivitete turistike, është komuna Blinisht, fshati Fisht, ishin tabelat në autostradë, sa po dvume treja nga vetë ndërmarrja e sinjalistikës, këto të barrierave të sigurisë, i hoqën, nuk i kanë vënë fare, ato janë shtetënore. Banorët shprehen se kanë bërë ankesë pranë autoritetit rrugor, por nuk kanë marrë ende asnjë përgjigje.